Mendoja se kisha pastruar shumë mirë deri në momentin që provova të pastroj shtëpinë time me avull. Ky pastrues me avull funksionon vetëm me ujë, që do të thotë pa kimikate, por dhe pa detergjent, që përkthehet në shumë kursim. Do të thoja që është një pajisje shumë ekonomike, për më tepër, me kodin KAQ 5278 keni edhe 20 euro zbritje, duke qenë përdorues të ri të aplikacionit Temu. Unë nuk kam lënë cep të shtëpisë pa e provuar, e kam provuar në kuzhinë, e kam provuar tek furra, e kam provuar në tualet. Është një mënyrë shumë e mirë dhe për të dizinfektuar lodrat pa kimikate. Pra është një pajisje multifunksionale. Pjesa ku mua më habiti më shumë është pjesa kur lava furrën sepse gjithmonë kam vështirësi në të larë furrën, Përdor shumë detersiv dhe me këtë pajisje arrita që ta laja siç e shikoni vetëm me ujë. Ju kujtoj dhe një herë të përdorni kodin KAQ 5278 dhe po ju le që të shikoni pamje të tjera me rezultatet. Shihemi në video të tjera. Paçim!